Ja një zënë dhe ato lepura ushat. Am që me diko shumë një kutës. Shupi e një prashat. Një kam hiq. Për jemë Ramazan dhe cakës. Au. Kong, qëtë së va kong? Ma të këshirë jetë. Po, ajmë... Një e të gjë. Ashtë ka një të cikoronë që është kështë. Tri sezon, a i huji me morë. Alla që të më bolë i naunë të sëmet. Shumë të bolë dhe, veç të redjemi jemi të Kosovës, dhe pëshë së pakin amejtë. Ta sh... me bo në atë, mi e bo argatë për dikush jashtë. I huji me morë. Shumë të bolë, a dhe një sezone me. Hajde edhe di. Ja, mërë të farët e para, hajde. Ja, ja, heke gjelë, heke të... U shabe në rrimë? Shabe në rrimë, ikmë të nëjna, që në trishtove, burë. Unë të punu në rrimë, të... I beqarë zotin, më zbanë veje zotin. E dhe ndë to? Po. Për që ka gjelë? Ha? E shtrungove kablën në tjelën e? Po. Po leo, më gjesë. E shtrungu. A mund të më thush kuadrët lojës e ti më gjesë? E shtrungove tjelën e? Na? Tjelën. Po, ishte. Po s'u dela petë. Një besit. Që se zbanëm së shumë? Andrea, më gjesë. A, merë ka këtë e sezonën tonë, ku ke vëbërë. Që ka bon? Ku gjëneqë? Pa posen me një femën, të qitë... O, shë, që ka fitu, shë, që jo sa metë? Po bërë dhe ma shumë ka bon. Po ka bon, shë ka bon, e rifi ka fitu. Ka fitu. E kishtë dronë? E di jo në qysh ka fitu. Sa me të bëj pyytje se që njësë... O, se jam më gëzim për pyytje, më një dhonë për gjithja. Po ti... Kam për të